Segmenti përgjatë rrugës Kristo Sotiri ditën e sotme ishte mbuluar nga ujë. Këmbësorët e kishin të pamundur kalimin nga një trotuar në tjetrin, ndërsa drejtuesit e automjeteve i shoqëronte pasiguria, pasi prania e ujit nuk lejonte kontrollin në rrugës. Ky banor i zonës thot për Adrianet se kjo situatë përsëritet gjithmonë. Normale nuk është kjo, un kam një jetë, jam lerrit edhe kjo është gjithmonë. Do të vijë ujë nga sipër edhe këtu përmytet gjithmonë, do vijë kjo pjesa, kjo dhe pjesa më tharë. Po nuk kalem dot. Ku do ikim? Ku do dalim? Ky segment rrugor përfaqëson një nga më të amortizuarit në qytet. Prania e rreshjeve vetëm sa e thellon problematikën. Rruga Kristo Sotiri është një nga pikat lidhëse, e cila gjendet fare pranë shkollës së mesme të përgjithshme Leonik Tomeo, duke bërë që këtë problem ta vuajnë edhe nxënësit, ndërsa zgjidhja e problematikës i takon autoritetit vendor. Deri atëherë, qytetarët do duhen të përballen me pasojat sa herë që ka rreshje.